tani me motrën time. Dhe ditë të kemë me thonë babajt tonë. Përshëndet shumë stafin, motrën. Jam shumë emocionuar për këtë videoklip si jam edhe unë. Brenda të me thonë figurandi i videoklipit dhe motrës. Sinqerisht kam gjetur shumë e kënaqur dhe jam vazhdoj dhe vazhdoj më shumë e shumë e kënaqur. Shpresoj që të vazhdoj bashkëpunimi dhe punimi te ky staf kaq i mëkullueshëm. Jam shumë e lumtur dhe pak emocione, por edhe pse është ftoft, u ndjej ngrohtë me punën që kemi bërë dhe që vazhdojmë të bëjmë. Ju përshëndes.